Opozita dhe mazhoranca në Komitetin Parlamentar për Stabilizim Asociimi Shqipëri-Bashkimi Evropian nuk arritën të miratojnë një rezolut të përbashkët për procesin e integrimit të Shqipërisë në Bashkimin Evropian, ndërsa shkaku bë refuzimi Partisë Socialiste për të miratuar amendamentet e opozitës që morën miratimin edhe të eurodeputetëve. Përfaqësuesit e mazhorancës refuzuan më shumë se 30 amendamente të paraqitura nga demokratët, që në thelbin e tyre përmbanin kriteret dhe kërkesat etike për avancimin e procesit të integrimit evropian. Nga Parlamenti Evropian kush është pro? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Nga Parlamenti Shqiptar kush është pro? 7. Kundër. Nuk u miratua. Mazhoranca votoi kundër propozimeve që synonin intensifikimin e luftës kundër korrupsionit, heqjen dorë nga mbrojtja politike që u ofroi zyrtarëve të akuzuar për korrupsion, zbatimin e vendimeve të gjykatave, në veçanti të gjykatës kushtetuese, si dhe forcimin e mekanizmave të kontrollit, transparencës dhe llogaridhënies. Amendamentet e Partisë Demokratike morën mbështetjen e europarlamentarëve në Komitetin Parlamentar për Stabilizim Asociimi Shqipëri-Bashkimi Evropian, ndërsa u refuzua në mënyrë të përsëritur nga përfaqësuesit e Partisë Socialiste. Amendamentet kryesore që u kërkuan nga Partia Demokratike dhe u mbështetën nga eurodeputetët lidheshin edhe me kërkesat e protestuesve që kërkojnë shfuqizimin e ndryshimeve të vitit 2024 në ligjin për zonat e mbrojtura, ndërsa e bënte thirrje qeverisë shqiptare të vendosë një moratorium për të gjitha dhënat e lejeve dhe punimet e ndërtimit brenda zonave të mbrojtura. Demokratët kërkuan miratimin e një amendamenti ku i bëhet thirrje Shqipërisë të forcojë luftën kundër krimit të organizuar, pastrimit të parave dhe trafikut të drogës. Një tjetër amendament i kërkuar ishte ai që lidhe me forcimin e transparencës dhe llogaridhënies në prokurimet publike e koncesionet. Ndër propozimet ishte edhe çështja e imunitetit parlamentar, ku shprehet shqetësimi për vendimet e parlamentit lidhur me hetimet ndaj zyrtarëve të lartë, ku këto veprime rrezikojnë të dobësojnë pavarësinë e SPAK. Megjithse këto shqetësime janë shprehur në raportin e IBAR, socialistët i refuzuan me pretendimin se pa mohohen arritjet e vendit. Në përfundim, deputetët e Partisë Demokratike shprehen keqardhje që mazhoranca zgjodhi sërish të shërbejë interesave të një grupi njerëzish dhe jo qytetarëve e integrimit të vendit në Bashkimin Evropian. Mazhoranca me të njëjtën sjellje si në Tiranë, edhe këtu bllokoi votimin e këtyre amendamenteve duke kërkuar që rezoluta e Komitetit Përbashkët t'ishte një fasadë, t'ishte propaganda e tyre e përhershme, prandaj dhe opozita qëndroi fuqishëm, duke mos aprovuar një rezolut e cila në fakt nuk pasqyronte ato shqetësime që do duhet adresojë Shqipëria